shkruan Mero Baze, Sali Berisha ndjehet i dëshpëruar se po i shuhet jehona e sulmit fizik mbi të, dhe për këtë ju desh të dilte sot për të nxitur mbajtjen gjallë të këtij agresioni përmes tre shpikjeve të tij. Fillimisht me përpjekjen për ta vrarë Gert Shehun përmes të tretve. Në fillim tha se ai e ka falur Gert Shehun, agresorin e dhunshëm të tij, por nga ato që tha më pas, në fakt ai po kërkon që ta ekzekutojë Gert Shehun përmes të tretve, duke sajuar histori kriminale për të dhe duke devijuar pistën reale të një sëmuri psikik. Ai e shpalli atë agent të policisë kriminale të përdorur për infiltrime në grupet e drogës për t'i spionuar ata tek policia dhe përgjuhës të xhamatit në xhami për t'i raportuar ata në polici. Më thjesht ai u ka thënë gjithë kriminalëve të drogës në Tiranë që sapo të lirohet ky person duhet ta ekzekutoni se ju ka spionuar në polici dhe t'i thotë çdo besimtari në xhami që ai u ka raportuar në polici. Ky jo vetëm që është një urdhër ekzekutimi publik për agresorin e tij, por është një urdhër ekzekutimi bazuar në shpifje. Çka e bën Sali Berishën më të ligë se çfarë njohin shqiptarët dhe më të vogël edhe si njerëz edhe si politikan. Nuk është e domosdoshme që Sali Berisha ta fal Gert Shehun. Gert Shehun e gjykon drejtësia dhe ai duhet mbështes drejtësinë për ta hetuar dhe gjykuar atë. Por ai nuk e ka atë dimension njerëzor. Ai është një burracak që agresorin kërkon ta masakrojë duke i kundërvën kontingjent kriminal apo besimtar fanatik të cilëve u fut paranoja se ai ka spionuar në polici, për çfarë flasin në xhami. Dhe kjo është fytyra e vërtetë e Sali Berishës. Gjithjetën gjithë vrasjet i ka bërë me të tretë, duke i nxitur të vrasin Hasmit e tij, siç bëri me Azemajdarin. Së dyti duke implikuar agjencinë më të famshme të lajmeve në botë, Reuters, si komplotiste ndaj tij, mesa duket nga që është angleze. Ai shpifi publikisht duke akuzuar agjencinë Reuters që dha e para lajmin si të manipuluar nga Edi Rama, për cilin tha se ka një kushëri që punon në zyrën e Tiranës. Në të vërtetë një kolegu ynë, kushëri i Edi Ramës, ka punuar në Reuters në Tiranë. Por ka së paku 4 vite që nuk punon më aty dhe besoi një 14 vite që nuk komunikon as me Edi Ramën, por kjo ka pak rëndësi për Sali Berishën. Ati duhet që Reuters, agjencia më prestigjioze në botë, të jetë kompromentuar nga Edi Rama në dhënien e lajmit mbi agresorin, të cilin e vizatoi si të sëmur psikik. Nuk i intereson e vërteta, por i duhet skenari i komplotit ndërkombëtar ndaj tij. Nuk i duhet i çmendur, i duhet i zgjuar, nuk i duhet i metrumbullakut, i duhet i Ardiveliut, nuk i duhet rastësi data 6 dhjetor. Por i duhet e zgjedhur nga Edi Rama për të festuar samitin e BE-s në Tiranë. Së treti, duke u përpjekur të nxisë paranojën se SBA kontrollon drejtësinë dhe do falë dhe Gert Shehun, ai nuk harroi të sulmoi sërish ambasadoren amerikane në Tiranë, duke e fajsuar atë për prishje të raporteve miqësore Shqipëri-SBA. E vërteta është se nuk është dëmtuar asnjë raport mes Shqipërisë dhe SBA-ve për shkak të ambasadores amerikane në Tiranë, por ka një përpjekje politike nga Sali Berisha për të ngritur një val anti-amerikane në Tiran, bazuar në gënjeshtra, shantaje dhe përpjekje për t'i shpëtuar drejtësisë, duke e parë SBA-n dhe rolin e saj mbikëqyrës në reformën në drejtësi, si rrezik për të dhe njerëzit e tij. Sali Berisha akuzon ambasadoren amerikane për prezencën e saj në një ceremoni në gjykatën kushtetuese dhe shpik rregulla protokolli se kur duhet flasë, kur duhet hesht ajo. E gjitha është një përpjekje e tij që ta lidh agresionin fizik mbi të me rolin e SBA-ve në drejtësi, që të ndihet i viktimizuar edhe nga SBA-t, pasi kështu shpreson që do ta mbajë më gjatë gjallë efektin e sulmit mbi të. Pak a shumë ai kërkon të bëjë me Gert Shehun atë që bëri me Lulzim Bashën, të cilin e akuzoi për agent amerikan dhe ngriti një val anti-amerikane në PD. Tani po kërkon që të shpall SBA-t si mbrojtës të Gert Shehut që të ngrejë një val të re populiste ndaj SBA-ve. Por në fakt e vërteta është shumë e thjeshtë. Sali Berisha pati një sulm të shëmtuar fizik nga një njeri me probleme psikike. Për fat është mirë fizikisht dhe ato syzet nuk po i heq, nga që po i shijojnë si stil. Përpjekja për të ndezur flakën e revolucionit me kashtën e Gert Shehut nuk mban gjatë. Nuk them mos ta provoj, se me aq të çmendur që mblidheshin foltoret e tij, mund të ketë sukses tek të ngjashmit e Gert Shehut, po jo tek njerëzit normal të Shqipërisë, madje as tek njerëzit normal të Partisë Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.